Kryesinë e Kuvendit. Ka nisur mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Elisa Spiropali është propozuar për kryetare e Kuvendit pas dorëheqjes së Lindita Nikollës në kryetar Bledi Çuçi, i cili ishte kreu i grupit të Partisë Socialiste. Në këtë post pritet ta marrë Niko Peleshi, i cili u shkarkua si ministër i mbrojtjes. Pjesë e kësaj mbledhje është edhe kryeministri Edi Rama, si edhe tre ministrat e rinj të propozuar. Pritet dekreti i presidentit Bajram Begaj, që prej ditës së djeshme Rama ja vendosi kreu të shtetit propozimin në tavolinë, ndërsa do duhet një dekret i tij për ndryshimet e reja në tre ministrit më të rëndësishme të vendit. Pas dekretit të Begaj, ndryshimet në qeveri do të kalojnë në kuvend, ku kërkohen 71 vota për të marrë detyrën. Seanca e posaçme është thirrur sot në orën 18 pasdite. Pra, është zhvilluar, ka nisur herët sot në mëngjes mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, mbledhje e cila në fakt ka nisur në kryesinë e Kuvendit. Kujtojmë që Elisa Spiropali është propozuar si kryetare e Kuvendit pas dorëheqjes disa ditëve më parë të ish kryetares së Kuvendit zonjës Lindita Nikolla, e cila deklaroi se do ta lë këtë detyrë për arsye shëndetësore, e duke theksuar se nuk ka lidhje ky vendim as pak me politikën. Ndërkohë, nën kryetar i Partisë Socialiste është Bledi Çuçi, i cili është tashmë pra kreu i grupit të Partisë Socialiste. Ndërkohë, njoftohet se sa ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ne do të rishkojmë sërish në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin ton Enkel Xhangoli për të mësuar më shumë. Enkel, të ripërshëndes. Ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, do të ketë një komunikim, apo nëse jo, për çfarë ke arritur të mësosh që është diskutuar sot? Në fakt, ka zgjatur për pak më shumë se 30 minuta kjo mbledhje e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ndërkohë kryeministri Rama është larguar tashmë nga mbledhja dhe me sa duket është shtyrë edhe seanca parlamentare parashikuar për pasdites sot në orën 18 për miratimin e emrave të rinj që janë propozuar për ministër nga kryeministri Rama në Kongres, pasi në fakt pritet edhe dekretimi nga ana e presidentit Begaj. Në fakt, në këto moment që ne po flasim, deputetët janë duke dalë, pasi u largua zoti Rama dhe deputetët po vjojnë të dalin një nga një në fakt, por gjithashtu duhet thënë që kjo seancë parlamentare që siç po e theksoj që ishte parashikuar sot në orën 18 vetëm për miratimin e emrave të rinj të ministrave që u propozuan nga zoti Rama është shtyrë, ndërkohë që presim dhe dekretimin e zotit Begaj. Në fakt, në mbledhjen e sot me zoti Rama ka patur dhe kritika për sa i përket atyre deputetëve që zoti Rama i ka cilësuar si deputetë të cilët nuk kanë përmbushur detyrimin e tyre dhe detyrën për të cilën janë votuar nga qytetarët dhe u ka kërkuar më shumë angazhim në jetën e tyre si parlamentare, por edhe angazhim në terren në një kohë kur në fakt tashmë Partia Socialiste ka ndezur dhe motorët për zgjedhjet e ardhshme të vitit 2025, ashtu si kur dhe ne e dëgjuam ditën e djeshme në Kongres zotin Rama, i cili u kërkoj strukturave të Partisë Socialiste, deputetve, që të kenë një angazhim maksimal, jo vetë për një fitore të thjesht kundër kundërshtarit politik, por një fitore bindëse, pasi si pas ti është një garë me vetë Partinë Socialiste dhe jo me kundërshtarin ti. Nërko, si që përthoja, në fakt, gjatë ditës e sot me pritet dekretimi nga ana e presidentit Begaj, nërko që pasi të jetë marrë dhe dekretimi, pritet që ditën e nesër me në fakt, ende nuk ka një orë se kur dhe të mbillet fix seansa parlamentare. Po, por, e nke të patë në arqëtimet e... Bon, ndosha do të ketë një oftim se kur... Po. Arsyetimet e para e shtyrjes së kësaj seance të jashtëzakonshme të ditës së sotme ka lidhje pra me protokollet, le të themi, me dekretin nga ana e presidentit apo jo? Në fakt, për këtë
këtë çështje në fakt nuk të mund ta them me siguri nëse është pikërisht shkak dekretimit president Begaj, por të paktën deri në këtë moment ne nuk kemi një dekretim nga zoti Begaj. Do të presim gjatë ditës së sotme nëse do të ketë një dekretim nga ana e tij, por të paktën ky ka qenë një vendim nga ana e strukturave të kuvendit për të patur një mbledhje të kuvendit të parlamentit të jashtëzakonshme, jo për sot ku siç u parashikua që ditën e djeshme, por të zhvillohet ditën e nesërme, por ende nuk ka një orë të caktuar deri në momentin që flasim, sepse ishte një vendim i pak minutave më parë. Sigurisht gjatë ditës do të kemi dhe më shumë detaje se kur do të mlidhet kjo seancë parlamentare, thjesht për të miratuar dhe emrat e rinj që janë tashmë propozuar për ministra nga ana e zotit Rama. Duhet të theksuar se për miratimin e tyre do të mjaftojnë vetëm 71 vota. E gjetën sa i përket tre emrave të rinj tashmë të propozuar, kanë qenë sot prezent në dinjen tënde në këtë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Socialiste? Po, sot kanë qenë prezent madje ndër të parët që kanë mbërritur në ambientet e kryesisë së kuvendit dhe emrat e rinj në sensin jo vetëm për në postin që ata mbajnë, por edhe si pjesë e kabinetit të zotit Rama, ku mund të përmend këtu zotin Ervin Hoxha, i cili është ministri i brendshëm dhe zvendësoi këtë detyrë, zotin Taulant Balla, po ashtu edhe Petrit Mala, i cili zvendësoi në postin e ministrit të financave Ervin Meten, por gjithashtu edhe përsa e përket të ministrit të ri Piero Vëngu, i cili zvendësoi ministri Niko Peleshi në postin e ministrit të brendshëm. Por sot gjithashtu ishte dhe mbledhja e parë për zotin Niko Peleshi si kryetari i grupit të Partisë Socialiste. Në këto momente që ne po flasim, shikojmë Piero Vëngu, i cili po del nga i cili sapo doli nga ambientet e kryesisë së kuvendit, pra nga mbledhja. Duhet të thënë që ishte më së shumti edhe një mbledhje për të prezantuar nga afër dhe emrat e rinj të cilët u përzgjodhën nga zoti Rama për të qenë pjesë e kabinetit. Në këtë moment e shikojmë zotin Ulsi Manja, gjithashtu zotin Belinda Balluku, por gjithashtu dhe ministrin e ri i cili tashmë pjesë e kabinetit të zotit Rama, sigurisht edhe pas dekretimit të zotit Begaj do të jenë zyrtarisht ministrat e rinj të kabinetit 3. Të zotit Rama. Por, si që theksova, në fakt, në këtë mbledhje, zoti Rama gjithashtu u kërkoj angazhim të plot të gjithë deputetve, pavarësisht se janë, le të themi, kamaruar le sesionin parlamentar, zoti Rama kërkoj angazhim të plot në teren deputetve, sidomos ata deputetet të cilët zoti Rama i konsideron si deputetet të cilët nuk kanë përmbushur detyrat e tyre deri më tani. Pasi, si pas ti, Partia Socialiste duhet të punoj çdo ditë për të korur një fitore si kur më parë në zgjedhjet e vitit 2025. Paktën këto ka qenë porosit në këtë mbledhje jo shumë të gjatë, duhet të thënë, pasi gjatë për rreth 35 minuta në ambientet e kryesisë. Pasi ka përfunduar zoti Rama porositë e tij ndaj deputetëve, është larguar i pari nga ambientet e kryesisë, ndërkohë siç e pam në këtë pamje, u janë larguar më pas edhe deputetët e tjerë, por gjithashtu dhe ministrat e rinj, të cilët presin dekretimin e zotit Begaj për të nisur dhe ata punën e tyre. Qartë Enkelt, falenderoj për raportimin tënd.